Adhe Gjeravina lë shtëpinë Big Brother VIP Kosova dhe me sa duket rrugëtimi i tij zgjati shumë pak dhe ajo që e përcolli nga ajo derë është pikërisht Xhuli, vajza të cilën ai nisi një romancë aty, por që nuk e vazhdoi më tutje duke treguar dhe njëherë tjetër se kjo romancë ndërpritet aty dhe nuk ka dashur të vazhdoi më tepër për sa i përket informacioneve se si do të jetë jeta e Adheut tashmë. Pasi ka dalë dhe nga Big Brother VIP Kosova, pritet të shihet në vijim. Ndër të tjera mund të themi gjithashtu se ajo ka qenë një eksperiencë e bukur në CV-n e Adheut.